Mira njerëz I bën derimet e fundit dje këngëtares dhe aktores së famshme amerikane Lena Horn. Ajo u nda nga jeta në moshën 92 vjeçare dhe la pas një karrierë të mbushur me arritje si artiste kalibrit botror, që theu barrierat racore për të kapur suksesin që shënoi. I wanna be happy, but I won't be happy till I make you happy too. Me zërin e saj joshës dhe sensual, Lena Horn ma gjek si dëgjues në gjithë botën për dekada me radhë. Jetën dhe kontributin e saj nderuar ndje mira vetë të mbledhur në një kishë në New York për t'i dhënë lam të mirë në fundit. Shumë prej tyre e kujtojnë atë si një artiste të kalibrit botror. She broke ground. Ajo ishte pioniere në fushën e saj, ishte në një rang me Ella Fitzgerald, ishte shumë e talentuar, por ishte edhe një grua shumë e bukur. Lena Horn mori emër në vitet 40 për interpretimet në klube nate. Më pas ajo filloi të regjistronte diskje muzikore dhe në vitin 43 u bë para artiste afrikano-amerikane që punsoi nga një studio e madhe e Hollywoodit. Por racizmi nuk ju nda gjatë pjesës më të madhe të karrierës dhe Linës ju dhan vetëm role sekondare në filma. So I usually just came. Zakonisht vija në skenë, këndoja një këngë dhe largohesha, tregon ajo. Artistja këmbgulte se e kishin vënë në listën e zezë të industrisë së argëtimit, prandaj e kishte pamundur të bënte filma apo të dilte në televizor për 7 vjet. Jo të gjithë mbështesin në këtë pretendim. Megjithatë Lena nuk hoqi dorë nga arti dhe vazhdoi të interpretonte para ushtarëve gjatë luftës së dytë botërore. Veterani Bill Wheeler ishte në ceremoninë funebre dje. Ai kujton shpirtin e saj ngadhnjues para vështirësive. Everyone loved her and adored. Të gjithë e donin, të gjithë e admironin, megjithatë, ajo nuk mund të shkelte dot në disa vende. Kishte hotele e restorante ku ajo nuk mund të lejohej të futej në atë kohë. Fama e saj vazhdoi të rritej me këngë si Stormy Weather. Në vitet që pasuan, ajo angazhua hapur për të drejtat civile. Por trashëgimia e saj e paharruar do të jetë zëri I saj, I mbushur me tone romantike dhe hareke.